Rasti i Hazreti Sulejmanit, duke ndaj me shokët e tij, i thot që kush merr një pjesë të pasunisë me të pa drejt, 40 vjet deri mas 40 vjetve nuk ja shef hajrin kësaj pasunie. Hazreti Sulejmani duke thonë këtë fjalë, një hut, shpend i grabiqar, hut, duke u sjell, Hazreti Sulejmani me shokët e tij, edhe para ty ne kishin një pul duke e pjek. Huti duke fluturu, e shef pulen dhe i shkojnë syt, i shkan goja lëng në të kuptimin figurativ, dhe të rhek vëmendjen pula, duke u pjek. Edhe ndin Hazreti Sulejmanin, derin 40 vjet, nuk ja shef hajrin mallit haram. Huti me nëntët, po në sabjet jetaj 13 vjet. Bjen pingull, e kap pulen prej prushit, ik. E grabit me të pa drejt dhe ja qan pulen zëjq vetë në të folen dikun nëllë në pen e ven pulen edhe ik mi pa i krahu i puls kishte po as një gac bjen fole ja djek folen ja djek edhe zëjq huti kthehet e kontrolon për përushim kur kthehet shkom kësht foleja? Sko fole as fole as zëjq kthehet e Hazreti Sulejmani. Allahu ja ka mundësu Hazreti Sulejmanit me edit gjuhën e shpendëve. A ke marrë i thëtë? Pse? Po ti, s'ka shumë që i the shokëve tuj, që kush mërë diqka me të pa drejtë, kush mërë një pasoni me të pa drejtë, deri mas 40 vjetëve, në është nuk ja shef hajrin kësaj pasonije. Unë i të shë mora, i të shë ndoli shërri kësaj pasonije. Jo mu, po foleja ja me zështë e mi. Hazreti Sulejmani dhe tja, ja i thët, kja që ki pati, është harami gjyshit tënë. Kja që ki pati, është harami gjyshit tënë. Kurse atë që ki grabiti, hala që ki pasharri në sajnë. Ka dalë, se ki edhe disa vite ko. Allahu subhanu të hera, nuk falë bereqet në pasonin harami.